Rreth 150.000 shënumri pushuesve që frekuentojnë Spillane gjatë sezonit turistik, por nëse ata ka nevoj për shërbim mjekësor, duhet sëmuren për gjatë orarit 8-15. Këtë vit nuk është ngritur as një qëndër shëndetësore verore publike që të qëndroj hapur 24 orë. Problematika në këtë zonë, mjafto frekuentuar në dedin Adriatik, është mungesa e një qëndre shëndetësore, e cila në fakt tu në Spile është. Por të gjithë pushuesit që duhet pushojnë në këtë zonë, duhet të paguajnë, sepse qëndra e vetme shëndetësore në këtë zonë është private. Falë një marrëveshje mes Ministrisë të Shëndetësisë, pushuesit marrin falas vetëm shërbimin e urgjencës në këtë qëndër private. Dhe më pas, nëse nuk stabilizohen, ata duhet të paguajnë vetë autoambulancën për të dërguar në spitalin e Kavajës. Unë, për vetën time, nuk kam pasur qendër shëndetësore falas. Tu jemi ndorë zotit. Tu vdiqe, vdiqe, po arritet shkosh spitalin e Kavajës me rrobuzhin, po patën fat, dorojnë. Po s'kelek tu? Tu nuk hapës, absolutisht, as doktora, as spital hapur. Para një jave, djalin tim ma kapi pelipepsia sepse ka bërë një goditje në tru. Dhe ma kapi tre herë. E mora djalin me makinën time dhe e qova. Spitali ishte i mbyllur dhe u detyrova shkova në Kavaj. Dhe në Kavaj më kërkuan qimet e kokës. Unë qunin e mjekoj me Tegretol ke mentor Petrella në Tiranë. Dhe derisa ta qoja unë atje që unë i maron të rrugës. Këtu në Spillaj nuk ka që në shënëse? Ska fare, absolutisht. Po të pak të në plash, duket se këtë vit pushuesi do t'jenë më të sigurt. Si pas Agustin Hoxhës, për gjecit vrojtuesve të plashit, stacionet e plashëve kanë punësuar vrojtues. Dhe e tani që janë miratu me Ministria e Turizmi që ka mërë kontrat, janë 14 stacionet e plashit që janë kompletuar komplet me kontrat dhe me kushtet dhe rregullat që kërkon një stacion plazhi. Cilat janë kushtet që duhet ketë një stacion? Kushti më kryesor që duhet ketë një stacion plazhi është vajtuesi plazhi që është quhet plazhi i sigurt nëse ka, nëse s'ka quhet plazhi i pasigurt dhe nuk merr kontratë nga Agjencia Kombëtare e Bregdetit ose Ministria e Turizmit që quhet. Spilleja ndodhet 80 km larg nga kryeqyteti dhe 60 km nga qyteti i Elbasanit. Është një zonë bregdetare që frekuentohet kryesisht nga banorët të Shqipërisë së mesme. Spilleja ka një vijë bregdetare për rreth 3.5 kilometrash, nga e cila vetëm 1.5 kilometër është funksionale dhe përdoret nga ana e bizneseve